ardhë. A menojnë që për shembull artistat e ri e kanë një farë mentalitetit të ngulitën në kry që menojnë që duhet me bu një këngë që dhez për me mujt me depërtu? Qashtu është. Që unë e gjithë them sart unë vetin për këshilla shumë shumë mirë edhe point edhe e paske rrok do me thonë. A qysh rrez një artist po më kon për elifek, bro. Për shembull, edhe unë kur ta angazhona nuk qes kongë zene pe qesum si vjetë një se si vjetë jam konë shumë aktiv. Zene nuk qes kongë 6 muaj. S'po del asnjë projekt i butës. Mas 6 muaj nuk thejna veç me një spot edhe ditën e mirë, a veden. Me këshyra po më po i qes kongë, bro. A din, dush me hinja pet në pop kulturë. Normal, duhet me kon updated. Do të mu, jo, po do të më qit minimumi 3-4 spote që mu kallzu gjinja që je aktiv, apo kupton? Po. Që s'ke nejt, ose që s'ke flejt, ose. Po dhe atë, po shumica nuk ose nuk kanë bagazh ose janë too lazy, se nuk, a veden, nuk ka rezerve, nuk e kena na konkurrencën qash do në zemër artistikisht nuk e kena qash konkurrencën e Bile ma vështirë u kon kur ti ja ke nis për shembull si u kon krejt një sistem tjetër. Neve po na bjen. Konkurrencën nuk e kanë shumë zor për me dhez një artist. Just put out songs, put out music, le të shohin njerëz të dhe dhez.